Insektet po zhduken, njerëzimi rrezikon shfarosjen. Raportet të ndryshme tregojnë se popullatat e insekteve në përbot po të kurën ndjeshëm, por si i prek kjo njerëzit? Një studim i kohëve të fundit tregon se bletët, nilingonat dhe brumbujt po zhduken 8 herë më shpejt se gjitarët, shpendët dhe zvaranikët. Një nga arsyet kryesore për këtë fenomen konsiderohet intensifikimi i bujqësisë, përdorimi i pesticideve dhe ndryshimeve klimaterike. Për botën ku jetojmë, ky nuk është lajm i mirë. Nëse ikin insektet, praktikisht ikin dhe njerëzit, thon kërkues si Silvia Myres që shpjegon dhe arsyen pse ata janë kaq të rëndësishëm. Nga sa tregon ajo, insektet janë në fundin e zinxhirit ushqimor. Dhe prej tyre varen shumë gjallësa, shpend, gjitare, njerëzit vet. Insektet konsiderohen teje të rëndësishëm në prodhimin e ushqimit. Janë përgjegjës për plenimin. Rreth 75% e kulturave bujqësore të globit plenohen prej tyre, dhe ndonëse një pjesë e tyre përshtatet me ndryshimet që po sjell klima apo urbanizimi. Kjo nuk ndodh me të gjithë. Një nga gjërat që njerëzit mund të bëjnë sipas Myres për të frenuar zhdukjen e tyre është krijimi i liçeneve të vogla apo pellgjeve, sepse shumë insekte nisin aty jetën e tyre.